da hoštni mesaj indirekt je Srbija, od duke priturči, rezolucije, pa gjitha zgjasave do tjetë rezolucije që do të kalojnë në kontekstin e një mesajji politik, po në aspektin teknik, pa dushim do të pezullohet, apo do të blokohet nga Kina, më sështë të një me ka një marveshje interne, pra ndeshë dhe vizita Zimpingu në pjesën e Beogradit, pra për të marrë një garancë të dytë në Këshillin e Sigurisë të Kombeve të Bashkuara, për poshtë Rusisë, që është tani më në drejtim të Serbisë, për të mbështetur atë, për të blokuar votimin se rezolute, që është janë interesante në aspekt nësë që vëqish pa dyshim që do të përdojnë këtë argument, këtë adot, sepse ndër të tjera është edhe Volini, tani më është si sa vendës kriminisër është angazhuar, ndër të tjera është duke ngritur këtë narrativën që rezoluta është një rezolutë që atakon kombin serb, pra është një rezolutë që pa dyshim është një komplot ndaj Republikës Srpska në Bosnia dhe Republikës Serbisë. Dhe kjo narrativ e lejuar të nëmë nga Aleksandr Vučić, që Aleksandr Volini të angazhuar në skenën politike mediale, pa dyshim është një mesaj i qarë që Serbia të nëmë e ka një trajektor të një haslanirit, si pa dyshim do të provoj situata të palakmushme, ka indikacione, ka informacione të sakta që në pjesën e Bosnë e Hercegovinës, në pjesën e Sarajeves, do kemi prishje të sigurisë në atë pjesë, pra me këtë duhet të them që do kemi ndoshta aksione të mbyllura të cilët nuk do të mund të kalojnë në kontekstin e zbatueshmërisë për të zhvilluar një konflikt majeror, por që do të kemi një cënim të sigurisë në atë pjesë është pa dyshim, sepse tani me edhe ministri i punëve të brendshme të kantonit të Sarajevës dhe ministri federal janë duke u angazhuar me faktorë ndërkombëtare në Bosnjë, si çështjet e mundshme të deeskalimit të situatës jetë minimal në kontekstin e mos E kuptoj. shpërfaqësimit në një konflikt më të gjatë. Edhe pyetjet fundit kam, Drizan. Pash një artikull që ishte shkruar në Kurier, dhe natyrisht aty citohet që Vučić është ka qenë veti përfshirë, ka pjesën e vetë përgjegjësisë, thirrjet që në një Serbi vrarë të vrasim qindra mijëra musliman. Ka frikë Vučić që një ditë mund të jetë subjekt hetimi ndërkombëtar për rolin dhe gjithçka që ka bërë? Vučić do duhet të ishte deri me tani pjesë e ndonjë hetimit nga ana e vetë gjykatës ndërkombëtare, sepse në atë kohë ishte ministri i propagandës së makinalisë vrasëtare në socialit të Miloševićit. Pa dyshim si Vučić e që qënë aspektin afatgjat, pra gjdo pik ujë e që da grumbullohet në një kontekst më të zgjërë në kundrështim të interesat të Serbisë, do tjetë një goditje për Serbinë. Pra, në qoftë se kjo rezolut të themi do të kalojnë në OKB, pa dyshim që Vučić do e ndinë vetë vetën të rizikuar dhe kjo rizikim i personali Vučićit do tjetë më i atakush në kontekst në shpërfaqës të qëndrimit shpirtrur që aje ka, pra shvrenimin në kapjen e shteteve për rrëdhë dhe rikëthimit ashtu që të botës